Herë edhe një herë më ke thonë që ty, ti atëherë pe shantazhon po. Memli Krasniqin. Po. Këtë studio nuk më kujtohet saktë se u konë kur s'shantazhoj kërkon. Veç provoj me kallzu cila e mira edhe ai tha i, i e, e tha një fjalë domethonë për njerëz që janë Ambicioz. Ambicioz. Po. Mirë, është mirë. I vlerësoj, tha. Po, jo, po, e tha me cinizëm. Po që dënë ai me më vlerës, me më po sa jam ambicioz, i lirë me thonë që në parti demokratike s'ka m'u kthy Ramiz Lladrovci, s'ban m'u kthy, s'ban kështu. Ka thonë Sami Lushtaku, më më dëgju mu s'e kisha kthy. A ka thonë Sami Lushtaku? Po, Sami Lushtaku ne kom, me ke kom pos, me kena pos konfrontime. Po bre, po Sami Lushtaki duhet me më kallzu mu, unë me iniciativë dola edhe e mujta kandidatin e Partisë Demokratike, e mujta Partinë Demokratike, që s'duhet me thonë këto, dhe i mujta krejt opozitën në Drenas. Sami Lushtaki ka marrë ma pak se unë vota, duhet me ia shtru pytjen vetit Çka ka bën Skenderaj që ka ronë 12.000 vota? Por i ka marrë 80% vota. Po përqindje është. Po s'ka të bëjë me përqindje Adriatik. Po 80% i ka marrë, sa është dashtë t'i marrë? Adriatik, nuk është bre përqindje, është numër i vota, sepse ka pas më shumë votues. Zgjedhje kur dolëm, pasur më tepër garë. Na kur dolëm zgjedhje, nuk dolëm sa përqind i morëm këtë komunë, atë komunë, po sa vota i mbledhëm në ah, nivel me. Se varet prej komunave, varet prej garës. Në Drenas ka pas garë më të ashpër, se ka qenë një ndër garat më të përfolura. Keni pas ju mobilizim, ka pas PDK-ja mobilizim. Në, në Skenderaj duket se gjithë e kanë ditur se do të fiton zoti Sami Lushtaku. Krejt vëmendjen e raundit të zgjedhjeve. Pra, Samia duhet me menu ça me bo me Skenderajn, qysh me rrit votën Skenderaj, mos me rreziku të thonë që o bastion o i pathyshëm. Se dilke Memli thojke, Drenasi Hashim Thaçit, Partia Demokratike Hashim Thaçit, e Kadri Veselit, e Jakup edhe Petrit Hajdarit. Drenasi, po ai, Drenasi është ma s'pari i herojve, i luftëtarëve, se mos me pas konë herojt, mos me pas konë luftëtarët, si shasi njënë, ta si tjetër, e kena udhëheq edhe unë edhe ata para meje, ma unë nuk, ajo cinizëm, a kupton edhe që kjo është gabimi, që duhet me pranu që ka bo gabim, ka bo mirë që ka dhonë dorëheqje, o akt moral, është akt i mirë, Po ka thonë u vonu, mos me thonë, mos me të rrejt, sepse na kishëm pos kohë ma shumë me bisedu, na kishëm pos kohë Bedria mu, mu organizu ma shumë, me mujt me bo ndryshime ma shumë, edhe kjo, no? Këtu, unë s'kom për veti, jam i plotësum, por, kush do me lyp mejdan, i jepi mejdan, deri në sabah. Deri në sabah mejdan. Ta shohim saktë çka ka thënë zotri Sami Lushtaku, se përmendëm është video numër 9.